Përshëndetje të nderuar shikues, unë jam Samir Kola dhe së bashku nga këtë moment e mbrapa do të shikohemi në emisionin Team Infra. Të ftuar këtë radhë kam një person i cili ka familja të cilit ka pas një ndikim shumë të madh në jetën politike dhe shoqërore të Shqipërisë. Për më tepër ju ftoj të ndiqni një seri dhe pastaj do kthehemi sërish. Perioda 1920-1924 ishte periudhë paqëndrueshmërie për Shqipërinë. Në vitin 1920 u krijua Partia Popullore, e para parti shqiptare në histori. Kjo parti përfaqëson të rrymën antikonservatore, liberale dhe përparimtare. Në këtë parti shuheshin disa figura si Fanoli, Ahmet Zogu, Luiq Gurakuqi, Bajram Curri e tjerë. Por Ahmet Zogu mendoi se Shqipëria nuk ishte ende e gatshme për reforma të tilla, dhe se çështja kombëtare donte një Shqipëri të fortë dhe jo një Shqipëri të dobët dhe të pastabilizuar. Ahmet Zogu u largua tek partia kundështare Partia Përparimtare që përfaqësonte familjet e pasura të vendit. Nga 1920 deri në 1924 u ndruan shumë qeveri dhe kryeministria. Në qershor të vitit 1924, Fanoli me mbështetësit e tij u ndhoqi revolucionin demokratik të qershorit. Noli premtoi se do të bënte reformën agrare, por nuk e arriti. Vendi u zhyt në anarki totale. Fuqitë mëdha nuk e njohun qeverinë e re. Vetëm Bashkimi Sovjetik e njohu dhe për një javë mes dy vendeve pati marrëdhënie diplomatike. Ahmet Zogu ndodhi në Jugosllavi dhe që aty përgatiti planin e rikthimit në pushtet. Nga fundi i vitit 1924, Ahmet Zogu u hoqi kundër revolucionit dhe u rikthye në pushtet. Në vitet 1925 deri në vitet 1928, Zogu ishte edhe kryeministër dhe president, duke u bërë i pari president në historinë e vendit. Gjatë kësaj periudhe, Zogu u përqendrua në marrëdhëniet më të mira me vendet e Evropës Perëndimore dhe SBA-s. Megjithatë, i vetmi vend që u përgjigj thirrjes së tij ishte Italia, që ndodhej në regjimin fashist. Në vitin 1928, Ahmet Zogu u shpall nga parlamenti Zogu i parë, mbreti shqiptarve Skënderbeu i tretë. Jam veçanërisht i lumtur të konstatoj të vështroj me sytë e mi hapat e forta që ushtria shqiptare ban kundrejt disiplinës edhe kundrejt përparimit. Të i bërtit roft ushtria armate, roft fuqia armate e kombit shqiptare. A i ndryshoj mbiemri nga Zogolli në Zogu. Nëna e ti, Sadie Doptani, u shpal nëna mbretresh, kurse familjarët e tjerë morën tituj princër dhe princesha. Mbretëria u shpal mbretëri kushtetuese, parlamentare dhe e trashgueshme. Në këtë mënyrë u formua e para familje mbretërore shqiptare. Pas përmirësimit të marrëdhënieve me Italinë, marrëdhënie të cilat u tensionuan muajin e fundit, Ahmet Zogu filloi të mendojë për një trashëgimtar. Ai ishte i fejuar me vajzën e Shefqet Verlacit, por e prishi fejesën. Kjo bëri që Verlaci të bëhej një armik i Zogut. Me 26 prill të vitit 1938, Ahmet Zogu u martua me princeshën Geraldine, e cila u bë mbretëresha e shqiptarëve. Një vit më vonë, çiftin mbretëror ju lind djali Leka Zogu, i cili është trashëgimtar i Fronit. Ju mund ta keni kuptuar tashmë se për kë bëhet fjalë. Është fjala për pikërisht për atë djalin e vogël të lindur në vitin 1939, të cilin tashmë unë kam me të cilin tashmë ne po realizojm një intervistë. Madhërit, përshëndes dhe mirë se gjeta. Mirë se erdhët. Duhet jetë emocion i veçantë të jesh pasardhës i mbretit të parë të Shqipërisë. Vetë kuptohet. Është jo vetë emocion, po gjithë ata që unë kam mësu, është një edukat e plot. Ju e dini më mirë se kushdo historinë e familjes tuaj. Si erdhi në pushtet mbretja me Zogu, baba juaj? Duhet e majtë mendë se kohja ishte shumë e lëvishme. Kërë ngritje kishte bol. Atere, umrodh një kuvend i poplë shqiptar, edhe aj kuvend e emnoj mreti Zogu i par, mreti shqiptarët. Po, statuti u u pregatit nga një komision i kërësum nga Pani Vangjeri, edhe atëre kovendi u këthë në parlament. Një parlament të zgjedhën,
se statuti jon ishte njafti pregatitën për më tepër se kohën e vetë. Mund të thamë se edhe sot kishte vend në botë. Si ishte marrëdhënia e shqiptarëve me ligjin në kohën kur qeverisë babai juaj? A ishte e njëjtë me atë marrëdhënie që kanë krijuar shqiptarët sot me ligjin? Ligji ishte për të gjithë. Edhe e kishin të siguruar vetëm vetë. Sefte u bo një partimi gjakvet, e pasaj nuk u pranoshin ma vrasi, nuk u pranoshin ma vjedhje, me bo një fjallëthëse, se mund të merë, kushdo mund të merë të njëju në gjyqë. Edhe ajo shkon të edhe për medjën. Medja ishte e lirë, po kishte një etiketë në cilin nuk përdoshin fjallëthesi kur nuk kishin prova për me justifiku. Ishte, dhe të kuptojt, ishte dënimi me vdekje për vrasje. Po, në disa raste, kur ishte një vrasje e kuptushme, atëre kishte edhe falje. Me gjithë se ishte dënu, po, falja ishte dhane, kushe di jo kërëtësish, po... Flitet, për të kalu në temën në arenën ndërkombëtare, flitet që baba juaj ka pas nënshkruar shumë marrëveshje me shtetet ndryshme europiane. Cilat kanë qenë ato dhe kanë qenë të sukseshme? Marrëveshjet që i nënshkruaj ishin pak e shumë të gjithë me provu me zhvillu Shqipnin, që ishte një shtet i vogël atë kohë, me një popull nuk arrishin 1 milion vetë, po me zhvillu sa më shpejt në një shtet modern, edhe kishte marrëveshje me Preutze, se në atë kohë kishim ishte gjithmonë problemi, edhe ajo problem ka vazhdu, që mund të dante Shqipnia në mes të dy palëve, mes të Greqisë dhe të Jugoslavisë. Atëre ishte e nevojshme me djetë aliat për me evitu këta. Kushe di fatkecia moj madhe në atë kohë, ka qënë se imat patë nëqë një takim zyrtar me Qemala Atatürk. Edhe atje ishte para pa që do të thunan shumëte një tratat mitësie e projtëse. Kërështë që mund të fidon të më shkëpot nga Italia fashiste. Po, fatkecisht,
Qimbala të tërku vdicë. Në kone e babajtuaj, atëherë kur qeveriste, moneda shqiptare këmbehej në të gjithë vendet e Europës. Po, se ishte bazume në arë. Edhe pasaportat shqiptare, dokumentet e identifikimit njiheshin atëherë. Nërsa sot, Shqipëria po lufton për liberalizimin e vizave. Si dhe të komentonit këtë balafaqim kohësh? Shqipëri, 50 vjetë komunizmë nuk ju ka një mua aspak. Dhe pas komunizmit gjitha jo rëmuj, që filoj në nëndetët, krijoj një nuk e du fjallën se nuk është Shqipë, po një imazh, një pasqyrë, ma mirë me thanë, të keqi, ka shë shqiptarët gjashtë. Atëre, njerëzit në botën në Evropë e në botë shkojnë me kujdes, po gëzojmë shumë të shime këtë se është një hapi parë, edhe po të mos të keqë përdorim këtë hapë të parë, atëre besoj se do të jetë një liberalizim i plotë të marrë pjesë në Evropë. Unë më shkoj vetëm me fjallë që më ka thonë baba edhe njerëzit që e kanë rrethu. Edhe ata ishin vetëm të mirat. Kush e di? Kush e di ishte hala që shumë njerëz pi elitës shqiptare nuk besoshin në një Shqipni të panvarën.